Ekspertët këshillojnë zgjimin çdo natë në të njëjtën orë. Ja arsyeja. Rutina e gjumit është e ndryshme për njerëz të ndryshëm. Megjithatë, duhet të jeni të shëndetshëm në mënyrë që të mbani trupin dhe mendjen tuaj më të shëndetshme. Gjumi është shumë i nevojshëm për të gjithë qenien njerëzore dhe është i rëndësishëm që të flini mjaftueshëm gjumë dhe gjumi duhet të jetë sa më shumë cilësor. Për ta bërë këtë, ne duhet të kuptojmë se si funksionon trupi jonë. Një nga veprimet që shumë njerëz bëjnë për gjumin e tyre është se zgjohen gjithmonë në të njëjtën orë. Por a është kjo e shëndetshme? Ekspertët këshillojnë se është mjaft e mirë për shëndetin tuaj. Fjetja dhe zgjimi po në të njëjtat orare, sipas ekspertëve, do të rrisë përfitimet e shëndetit tuaj. Është e rëndësishme që të zgjoheni çdo ditë në të njëjtat orare dhe gjithashtu të flini plot 8 orë gjumë pa ndërprerje. Kështu nuk do të keni probleme të shpeshta të shëndetit tuaj dhe gjithashtu lëkura juaj do të duket më e bukur.